Filloj më tani biseda tonë të përdiqme, urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, do të bashkim dhe të uroj një ditë mbarë në atë parë. Po, faleminderit, urdroni. Në, po ndjekim vazhdimisht, me thënë të drejtën e emisionet televizive, shikojmë dhe dëgjojmë po një gjë në habit. Unë nuk e di, këta politikanë tanë, a janë për ne, a punojnë për ne, apo nuk, për ke punojnë? Kujt i shërben? Qire është interesi që të blokohet parlamenti. Një situatë të tilë, kur neve po presim që të paranohemi në organizma ndërkombëtare. Ndo shtë ata ka një të drejtë, sepse vetë janë vendë, dalin, qëndrojnë, flanë, në tjera me radhë. Mendoj që pranimi tonë do tjetë një interes të këtë poblit. Qëfar interesi kanë ata që të nojnë dhe generojnë ka shumë parlamenti e para? E dyta, dëgjoj vazhdimisht që flasin në mërë të poblit. Unë nuk e di. Neve këj popullë i tonë, kaqë budalaje që të vejmi në basë të tyre veve primeve të trashtë, që kujtojnë ata? Që do të flasin e mërë? Ato të flasin e mërë tyre, se nuk përfajsojnë popullin asë të më majtët dhe asë të djatët. Gjoj njeri përfajsojnë një elektorat të vetë. Nuk përfajsojnë popullin dhe dhe fletë e mërë të popullit. Dhe kjo më duke një veprim, dhe më thënë një shëmtuar i tyre, pa marësish veprimeve të tjera që bëjnë. Dhe fundit të zotë i bashkim, qëndrime dhe veprime dhe gjua që përdoren në parlament. Unë nuk e di, është edukative për neve, për qytetarët, veçanti për brezin e ri që dëgjon, për të ardhmen tonë. A u vjen zorë këtyre njerëzve kur dalin nga parlamenti? A u gjykojnë vetën që janë qytetarë, si gjithë ne të tjerë? Se ata kujtojnë se vjen aty në parlament dhe janë çdo gjë dhe mbi ta nuk ka njeri. Kjo është demokracia që populli shqiptar priti me padurim. Këta njerëz të dëgjojmë neve, këta njerëz të shikojmë ditë për ditë, këto fytyra dhe këto gjuhë banale të shikojmë. Unë mendoj se na turpërojnë ne si kom, si vend, parajve të rektyre se ndosha nuk u bëmë përshqypje. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sillni këtu mendimet tuaja, kemi mbritur kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë, në hapësirën dedikuar të rëndësishme zërit të qytetarëve. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Alo. Po, mirëmëngjes. Alo. Urdroni, zotëri, po ju dëgjojmë. Po, unë jam një shponës politike në Manja Kruja. Po? I drëhetin buzheve. Edhe kemi përfituar reformën edhe nuk po në ebën të në thonë në ngjesë fondës, të ashtë i qëfria, sa të qëveria? Sa ko ka që ju vënohet pagesa? Po, pagesa ka me i fjallë të kështë kalu që me datë një e skalon. Me i fjallë, po, sot po një dhe skalon. Që me datë një të këti muaj? Po. Le të shpresojmë që me zërin të uaj do t'i vënë në lëvizje, do t'i vini në lëvizje organet përkatëse për të marë pagesin që meritoni. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Ju lutem, flisni. Të represim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zotë Bashim. Urdroni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes dhe njerë. Sikë vitë mirë. Mirë. Ju uroj për emisionin. Qëfar do themi në këte emision sot? Për mua, personalisht, Ligi 7501, ligj kriminal i zbatuar nga Sali Berisha, dhe sa veta janë bërë për mos marveshjet e pronsis. A ishë kaktari dhe a ishë kriminali kësaj pune. Dhe sot, a i ka dhe ndërheqen nga partia, po faktikisht a i lunë rolin kresor aty në atë parti. Dhe duhet të hiqet plotësisht. Dhe të zbatoj rregullat, të zbatoj e të shkoj në kuvend, se kuvendi popullor, jo parlament. Ata deputet, janë deputet të zgjedhur nga partit, nuk janë deputet të zgjedhur nga populli. Pa ne janë vegla, janë masha, për të azhuar, për të ngacmuar zjarin. Që nga të smojnë gjithë moment, edhe jo Monika, që unë kam paka shumë respekt, por me atë qizme dhe me atë fjallit që në gjohë dhja aty, nuk bën mirë, bën keqë. Dhe njërzit e saj, ose të lesijis, jo ta saj, po të lesijis, po merën me përënat në përvendet të ndryshme. Pa ne unë bëjtjere dhe një partijës demokratikës që për mua
duke zbatuar ligjin 7501, duke bërë 97-ën, duke bërë 2008-ën, duke bërë 21 janarin, edhe detin e të tjera, të gjenë një njëri të sakë që të quatë Parti Demokratike dhe të bëjë zbatojë demokratikë të këne. Po, vazhdojmë të presim telefonatët të tjera, ku unë juftoj që të sillim problematika nga jeta qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Jo, unë kam një problem pune për në zonë në lagje tine, po dhe që të më flasim e bashkimin. Bashk po flasim, zotëri, publiku për në dëgjohet këtë biset që bëjmë. E di se shma përri bashkim. Nga ta di unë pa folur jo. Të në lagje ime, po? Ka bërë njerë një stesë. Po? Në lagje janë fjetë të në rruga se fjetë Musaraj. Nga po flisti, nga që qyteti? Nga Tirana. Nga Tirana, po? Tani, këtu më prapa shvjetësime që shkollë dhe ka dënë Karamajt. Po? Gjom? Jo, dëgjoj, flisni. Edhe nga ka dënë lebetin të dhe një, o të prishet palati që është peskaqë, o prisha i shkallën. Se ku kalojnë Kalamajtë tu, me fjallë është një skryzim katë rrugës, jam në samë këshuja, magazinat të ndyra, që në vallajin lebet në shënë sytë. Pra li nevoje për të ndërhyrë atë, po? Të lutëm, të lutëm, po dhe me njerëm, i thoi ati këtare bashkisa, kë ka dhe një njerën të shikojë, se vallajin kaqë, aqë në cikletin a bensë në këmë mene. Po, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëgjes. Alo? Urdroni zonjë, flisni. Ka mundësi të më ndihni me bashkim? Të lidhur jemi zonjë, flisni. Urdo? Bashk po flasim zonjë, urdroni. Mirëmëngjes bashkë. Mirëmëngjes dhe njerë, mbyll zërin e të ulni, zërin e televizorit, po, që mos ngatërohemi më tej, po. Unë jam një zonjë nga fshati Kulli Durrësit. Po? Kam një ankesë me elektrikun. Po? Kam 2-3 muaj nuk vijnë të na shikojnë as sahat e as gjë. Unë jam një familje. Kam 23 metra katror shpi, vetëm një dritë kam në shpi, na 50.000 këtë radhë më kanë ardhën 130.000. Po të vete, ku të mbytëm? Po pse thoni që nuk kanë ardhën që ti shikojnë? Nga ka dalë kjo shifër? Nuk vinë të shikojnë sahatet fare. Po nga e kanë zirë këtë shifër ata? Nuk e di. Këtë pyetës këtë asë një fshihet, ajo që vjenë shikon sa hatet, asë nuk dirë... Jo, jo, dhe të ankojnë të kujdesi klientit, jo të këfaturistja. Vem të faturisti fshihet, vete atje bëjë ankimim, sot. Po, sigurisht. Të bëjë ankimimin, po? Paguaj këto, sot, aje ankimimit, pasaj ti ullun, ullë ku të gjej, se burin pa pun, vetë pa pun, e së mur jam, o jam bërë të vrasë vetën. Qartë, problemi përsëritur në raportin e qytetarve me, operatorin e shpërndarjes e energjisë elektrike, është një problem që përsëritet e pasere në zonat të ndryshme, me zëra qytetarës të ndryshëm. Një problem në cili nuk po gjendë të zgjidhjen e duhur për të respektuar qytetarin si që duhet. Urdroni, mirë mëgjes. Alo. Urdroni. Desat të lidhë me bashkimin. Bashk po flasim, zotëri, urdroni. Bashkim, je njeri me gulloshëm bashkim. Qëfar do themi në emision, në i gjithë të dobishme? Unë të falenderoj për këte, përsa kemi, në mund që e një gjoj gjithë ditë, të televizion në tuaj, por përshëndes të gjithë ata që janë pro-amerikanë, të gjithë shqiptarët, se vetëm ne ndrejkëmi nga Amerika, nga Gjermania dhe nga Turqia po ndrejkëmi, nëse nuk ndrejkëmi. Në është ta mund të jemi gabuar, po... Po këtë me një keni, po. Ka që këshit? Ti të mirë bashkim edhe mirë bashkim. Mirë bashkim bashkë, po kemi shumë minutat të tjera për të tjerët. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Gjes bashkim. Urdroni, lutem. Ore, nuk e kuptojmë një veta një. Ky lullzim basha, ka qeqe harka për të popullë atje që i pasa dalë nga duart popullë atje dhe ben gjitha to mashtrime dhe manipulime atje në parlament, kupton t'i. Po pse, ore, pak kanë spekuluar me këtë popullë ata, akoma kërkojnë t'a heqin prej unë dhe këtë popullë ata. Ore, ne, kemi të drejti të kërkojmë logaria asaj partije që është pushtetë, e jemi elektorati asaj partije. Ata kanë kujtë jabi logari.
Lurzim Basha e ka provuar veten, ai ka qen i zgjedhur, ka qen ministër rendi, ka qen kryetar bashkie, ka qen ministër transporti, e di vetaj, ai është reakcionar, ai është një kapitalist, do super kapitalist. Përdorët disa terma që kemi... Përdorët terma që kemi 30 vjetë që i kemi haruar, e? Për unë dhe popullin e kanë kaq vjetë që për spekulojme popullatare. Folet me disa terma të zotri. Jo, unë e mëse të thashe, për që na interesojnë ne atyre, që duhet atyre me të punë? E qartë, këndvështrimi juaj, për përdorët... E tyre, brenda në partinë e tyre. Qartë, për përdorët disa terma, reakcionar, kapitalist, në ngjarkese negative, kishim ja 30 vjetë që i kemi harruar këto terma. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Flisni. Presim dikë tjetër atëre. Mirë mëgjes. Bashkim. Urdroni, mirë mëgjes. Jam Elbasani. Po? Edhe në dëgjova të... edhe personin që foli për para. Po? Për toka, për ligjen. Për ligjen 7501, po. Që e quajtë ligj kriminal. Që ka shkaktuar me atë viktima. Po. Edhe unë përvuj me ligjin kriminal, po atë nuk ka basa Liberisha, ati personit mund të soni që e ka bara mizalia në pushtetin e parë pluralis, që e ligj është 7501 me një gusht e 91. E nuk ka qenë sa Liberisha. Po të e mësu me të... Nëse... Me të palatë lugjet... Për është një ligj që është miratuar me një shumicë shumë të madhe, nga të gjithë palët. Shumicë madhe, për Sali Berisha, nuk e di ka firmos e nuk ka firmos, por faktikisht, e ka ba Ramiz Dalia. E qartë. Njështë duhet seru, unë vuj vetë nga i ligjë. Qartë. E përndysh që jam i humbur, jam grindë dhe vazhdoj. Qëllimi kërësorë është njështë nuk janë i vejnë fajnë vetë Sali Berishës. Kërë kanë ba komunistët ati viti në 91. E qartë edhe nërhyrja juaj, ke një gjithë tjetëra, pa vetëm këta? O, falem dhe... O, presim atëre telefonatën tjetër. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Presim tjetër në personë atëre. Mirë mëgjes. Urdroni, lutëm. Mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Halo? Po, flisni, zotëri, urdroni. Mirë mëgjes. Po, publiku prejtë që t'u dëgjoj, urdroni. Një qytetar i bashkisë Kios rrethit ma. Po? Dua të dënëncoj që pranë rrugës Kloz Fuqet, në një eskavator në rrës të këndës e urës. Po? Pra rezikon në urën, të thëmë? Strukturat vendore nuk dhe në vitin e zjarë fare. Ju ljudën, o pa dhe mundësi, ato që me zina kanë dhëruar bankës botërore, vrititesh, të duhet ta hedhe në prot. Po, unë falenderoj dhe juve që sillni një shqetësim konkret në emisionin tonë. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëgjes, urdroni, lutëm. Ju lutëm flisni. Alo. Po, flisni, zotri. Alo, nga Elbasani flas. Po, dhe shfar problemi të silni? Ajë pa forë që ishte në Elbasani që foli për ligjin 7501. Po? Ate, ajë pa që foli në Elbasani me 7501. Ligi u apravu nga dy falë, si partia demokratike, si partia socialiste. Po. Pra ju doni të bëni këtë saktësim? Vështë a kërkone, ajë kërkone të që të marri, do të marri tokën e dhe do të marri tronën që i ka marrë tronën për i ka që kosh. Ajë që fletë, ajë zvesojt këtë, këta si gamë për kërkan të marri, të zaptoj një pjesë të ogë, ose
Nëse, pse merremi me, pse merremi me personin dhe nuk themi atë që është racionale. Nuk është ka për personin. Ligji nuk ligjin e provon që u bën në atë që domthon toga prona u dha si mas ligjit e si mas frymë që ishin fuqi atëre. Domethën nuk janë domthon që 3000 janë savën. Qartë, qartë edhe ndërhyrja juaj për të bërë saktësimin ashtu siç e keni përjetuar. Po. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po flisni, flisni zonjë. Dhe gjë, në qoftë se kam mundësi, unë kam një hall familjar. Po pse doni t'ja besoni publikut hallin familjar? Me thënë të drejtën, kam ka 9 vjet që nuk përgjej një të drejtë. Po? Cili është problemi? Kam të rrugë 4 dëshmorët. Po, në Tiranë? Dhe kam, po, në Tiranë. Dhe kam një loto sport. Ka apër loto sport. Në kalujt menë që bashkinë. Mi ka fut tubat në për tubat e banjës, se që abo gjithë natën e gjithë ditë njërë e keqe në shpi, një zhurmë të rëndit e gjithë shpia. Falë zotit e diramës që ka fol, që ka dhonë një, që bërë në këshu operacionale, këshu natën me polisë, pa e nuk i hapë, nuk i manë hapë, se ka boj që në dyrë posë në bodrumë, më lujt i menë që bashkin nuk kam ku shkoj. Kam boj një shkresas, po gjenjë një drejt, me ne një shpi du. Asi gjo nuk du të bënë që dojnë me ta. Të me eqë tu, bat, ku i ka bënë? Nuk më hi ku i banjëve, nuk më mashu, nuk di që atë dhe motra jote. Jam halkë malë, po luj menqë. Qartë dhe shqesimi që keni ju dhe që abesoni publiku të këtë mëngjesit. Urdroni. Presim, shpërzojmë dhe këtë pak minutat të tjera që kemi. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zëtë një bashkim. Mirë mëngjes, urdroni. Zëtë një bashkim, kam diskutu me një shohë që i thash, unë nuk e kuptoj që dhe me thanë me hy në Evropë, me fillu negociatat, po që mas me ndimi tem, i thash që do të në i bëjnë pensionit 400 euro, ila që do të në i bëjnë pa lek, do të ato që gjakmarje që janë, do t'i pajtoj dhe me thonë do t'i zvusin, krejt që janë smit pa shkollë. Esto? Prandaj, ajo mësa jo nuk është e vërtet. Po? Prandaj, du, se re, ju e një gazetari ma i zoti me mësklaru, që kur të hymë negociata, qa përfitojmë neve, se kemi 5 vjetë, nuk ashtu pensioni asë i qindarte. Po e kjo nuk vjen me njerë sa po të hape negociatat, të? Mos... Qa do me thonë, të është i qa përfitimi kena? Kemi përfitimin që forsohen institucionet e demokracisë në vendin tonë, fillojmë politikat të bashkërenduara me bashkimin e Europian, standartizojmë ligjet me bashkimin e Europian, rrisim pra standartin e shoqërisë drejt nivelit e Europian. Nuk e morët vesh, apo jo? Për ku di unë du gjanat fjeshta, a më shtohet pensionit e ka pensionit? Jo, për njerë nuk të shtohet. Me kalimin e kohë, sigurisht duke rritur standartin dhe nivelin e shoqërisë dhe tjetesës në shoqëri, dal nga dalë ndërmere dhe të gjitha këto hapa të cilat është qojnë drejt mirëqenës më të mirë. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera në këto 4 minuta që na kanë ngelur. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdroni lëdëm. Mirë mëngjes. Ju lëdëm flisni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jam një banor në rrugën Sali Butka. Ta? Në palatin ton, palatin në Monje, është ngritur një biznes për prodhimin e qofteve. Po? Nuk e di se si mund të lejohet një biznes i tillë, i cili jo vetëm që ndot mjedisin me aromën e qofte, me gjithë ato që e thej, por edhe ka një ndotje akustike e cila nuk në le të flenë natën, pa le ditën. Kemi bërë përpjeket, të gjitha përpjeket, për në të gjitha institucionet, pa përjeshtim. Qëfar ju kanë thënë?
Diku ai prapë gjen mbështetje më zotrin. Mhm. Ju lutemi shumë na ndihmoni. Po janë këto probleme që bëjnë të vështirë jetesën e qytetarëve pikërisht nga që nuk zbatohet rregulla dhe ligji. Ka disa rregulla për vendosjen e një biznesi pranë qendrave të banuara. Janë rregulla që të cilat duhet zbatohen duke respektuar edhe banorët në radhë të parë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Jam një qytetar nga Mirdita. Po, urdhroni, lutem, flisni. Do të 14 muaj që i bie këtë telefon, ju shqyrë që e kova një herë. Urdhroni. Kam një problem shumë të rëndësishëm për të trajtue. Cili është problemi? Une quhem Pal Beci. Po? Me datën 19 prill të vitit të shkuar 2017, persona të maskum me zonë prit në derën e shpiz dhe bjen në prit në tyre. Gjendja ime u përkesue shumë në onë si rezultat i goditjes të tyre te për të rëndë. Po? U parashita atëherë në të kohë, parashita letër një bistë e trendit, po koha ishte e shkurtër dhe nuk mujta dhe nuk mora përgjigje. Sot aktualisht duhet të dërënsej këtë problem, se u bën 14 muaj që unë akoma nuk marë përgjigje dhe njërzit dhe banda me maskra në mes të qytetit, nuk është ndëshkue dhe nuk është marë asë një veprim ligjor. Po e keni bërë denoncimin në prokurori? I kam bërë gjitha denoncime dhe janë bërë gjitha problematikat dhe të gjitha, unë me gjithë respektin që kam për shtetin, me gjithë respektin që kam për ministrin, me gjithë respektin që kam për institucionet. Po? Unë sot aktualisht do të denoncoj këtë veprim të për të rëndë për mu dhe për gjithë bashkomësit e mi dhe për gjithë mirëgjëtorët e mi. Të arrije banda të deportojë në mes të qytetit është një veprim tepër i rëndë dhe tepër skandal. I rëndë dhe gjithashtu dhe tepër i dënushëm, po. Në përmes saj telefonate, dhe të bëjtë thirrje gjithë institucioneve shtetërore të Ministrisë të Rendit dhe të shtetit në tërësi, që o shteti, o Pal Beci i gjallë, brenda pak kohësh, kjo punë të zgjidhet. Unë ja kam njën shtetit, edhe pak kohë e ka shtetit. Mos të mlijet në dorën time që ta marrë unë dhe të reagoj unë. Ta sigurisht. Të reagova unë, pastaj nuk dihet. Nuk duhet të shkuar deri tek vetgjyqësia, por duhet të veproj shteti. Është një shqetësim i ligjshëm i qytetarit në këtë rast. Ishte telefonata e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.